ta. Me tha që në kërë minister, Kosova pati një bugjet të ndërtuar kërësisht nga të hyra doganore, ndërka që raporti mes importit dhe eksportit ishte një me tit. Me tha që në kërë minister, u vodhë 25 kg ari në dhomen e dëshmive të policis në pej. Me tha që në kërë minister, arsimi universitaru rënua nga politizimi skaj shumë një pës, nga publikimet plagjatur dhe nga 32 universitetet private, ku shumë nga profesorët ishim bashkë partijak të thacit. Me thaqin kërë minister, Kosova nuk mori as njëherë raport progresi me nota pozitive, për gjdo vetë bëja për sëriti nevojen për të luftuar korupcionin dhe krimin. Me thaqin kërë minister, Kosova u rendit në raportet ndërkomtare si një vend gjysma autoritar dhe me korupcion super të lartë. Me thaqin kërë minister, shëndetsia u dominua nga skandalet me klinikat private, dër të cilat rasti klinikës medikus me trafikimin e palet të veshkave. Me tha që në kryeministër, këtë që u detyrua të dërheqe nga kërkesa e saj për të vën kamera në vend votime, që u pasua nga vjedhja masive votave. Me tha që në kryeministër, Kosova pagoj 6 milion euro kompanis izraelite Sachi Sachi për një spot publicitar që doli të ishte i kopjuar me thaqin kryeministr i tërë distribucion i kekut u shqit për vetëm 26 milion euro. Me thaqin kryeministr, u nërshkrua një marveshje pa qmim për autostradën e kombit që rezultojt e ishtë autostrada me shtrejnë në Evropë. Me thaqin kryeministr, aeroporti Prishtinë në Sudha me koncesion për 20 vjetë për vetëm 100 milion euro. Me thashin kryeministër, në, në Kosovë aplikua privatizimi i tipit neoliberal, si që ishte bërë në vendet afrikane dhe Amerikanë-Latine, rezultati privatizimit ishte që fabrikat dhe ndërmarit u shqitën, por investimet nuk erdhen. Me thashin kryeministër, a i që kishte drejtuar procesin e privatizimit Dino Asanaj, u thasu vetë vra me 12 goditje thik. me thikë. Me thashin kryeministër, filoj vale e pare emigrimit që soli tragedi në lumin tisa. Në thaqin kërë minister, Mitrovica Mbeti Endar, për kundë reakcionit të policisë së Kosovës në veri më 25 korek 2011, policia u detyrua të zmbrapse duke humbur pjestare e saj e në verë zëmberaj. Me thaqin kërë minister, transformimi fësëkës në ushtri u shty nga një vetë në tjetërin për të mos u bërë ende. Me thaqin kërë minister, ekonomia Kosovës mbeti e pashvilluar njësoj se dhe projekti për të plani Banskoj Bulgarisë. Me tha që 20% e Kosovarve jetuan të papun dhe 20% e Kosovarve jetuan në varfëri. Me tha që Kosova doli me popullësi të përgjusmuar në regjistrimin e dështuar. Me tha që në policia Kosovës së zbatoj urdra politik për të gjithë ata që gudzuan të shfaqin pak e tyre. Me tha që në kreministër, vetëm brenda vitit 2011, ati ju refuzuan 27 kërkesa për të takuar me burë shtetas të Europës. Me tha që në kreministër, Kosova bisedoj pa ndërprer me Sërbin, pa kushte, pa dënimin e krimeve të luftës, pa këthyër të pagjeturit, pa marrë dëmshpërlimet të luftës, pa marrë fondin pensional dhe pa marrë artefaktet arkeologike. Brenda pak vitesh, ndryshoi aq shumë sa që në një intervistë për Euronews tha se kishte thënë se ai kishte qenë larg fronteve të luftës, duke mohuar të kaluarën e tij në UÇK me të cilën ishte ngritur në politik. Si kryeministër, ai bisedoi gjatë me krerët serb Dačić dhe Vučić, dikur bashkëpunëtor të Miloševićit dhe Šešeljit, mes të cilave ai negocioi marrëveshjen për asociacionin e komunave serbe. Pronto. Allo, pronto. Come <laughs> <Këmë> stai? <laughs> se si kishte qeveri surtaci, u kuptua më mirë pas rjedhjes së disa përgjimeve telefonike të policis, ku në mënyrë krejtë të papërgjeshme për një kryeminisër. A i dëgjohë të kësa flet me një stil mafioz në italisht, gjuhë të cilën a i nuk e nje. Me thashin kryeministër, Kosova u bënjë të plajmi medjave botrore pas akuzave të dik martit, si pas të cilave thashin kishte drituar një grup kriminal që kishte trafikuar organet të sërbëve në atë që një jetë si shtëpija verdhë. Hashim thashin premtoj që do të apadiste dik por a nuk e bëri kur këtë tha që nuk bërja zhë për tja hequr u që kësë barën e akuzave për trafikim organësh që ka sole gjukatën speciale. Pas dështimit të votimit të specialis në qërshor, tha që i shtrëngoj deputetet e ti të votonin të njëtat amandamente me tre gusht të 2015. Të lejoj që gjukata speciale të barazoj. Pas kësaj, Hashim Thaci që dikur kishtë e drituar u qëkën, unë borë në OKB për gjukatën speciale që do të hetoj krimet e supozuara të u qëkës. Me Thaci që në minister jashtëm, Kosova mbetje izoluar pa liberalizim të vizave me thaqin Minister Jashtëm, Kosova dështoj të antarsoj në UNESCO. Me thaqin Minister Jashtëm, njojët për Kosovën u stopuan në 111 shtete. Me thaqin Minister Jashtëm, a i në nënshkroj marveshjen për demarkacionin me malin e zi, e cila mund të alër Kosovën me 9.000 hektar tokë më pak. 18 vjetë pas hyrjes së ti në politikë, a shimë tha që më tonë që karjerën e ti ta vazhdoj si president i Republikës së Kosovës.